Rikthehemi sërish në studio e në fakt në fillim të transmetimit të ditës së sotme ne u prezantuam edhe pak me sigurisht temën të cilën do të flasim tani. Flasim për bujqësinë, 40 masa të cilat merren, diskutimet vazhdojnë, puna vazhdon mbi të gjitha me grupet e interesit dhe në diskutime të një pasnjëshme për të vepruar më pas. Në terren keni patur mundësi të prezantoheni me takimin e dieshëm në fakt të vetë ministrit me komunitetin e biznesit e jo vetëm, por njëkohësisht edhe me masat të cilat do të lehtësojnë kështu në mënyrë të drejtë për drejtë bujqësinë shqiptare për ta kthyer atë pse jo një ndër sektorët më të fuqishëm në vend, ashtu sikur se pretendohet. Kemi kënaqësinë që këtë temë ta shtjellojmë sot me zotin Alban Zusi. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se gjetëm. Keni qenë gjatë gjithë kohës në punë të ngjeshur, po themi, shumë impenjative në këtë periudhë. Besoj është marrë seriozisht çështja që bujqësia të kthehet në një element të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare. Atëherë, ne kemi kaq muaj që edhe duke bërë detyrën kemi marrë opinione vazhdueshme nga tregu, nga fermerët, nga industrialistët, nga palët e interesuara, bota akademike, konsulentët, donatorët. Dhe tashmë ne erdhi momenti që po dalim me një paket integrale, masash, të cilat janë edhe masa lehtësuese, janë masa riekuilibruese, janë masa mbrojtëse, por në përputhje me konventat ndërkombëtare, janë edhe masa strukturore, siç ishte rasti i prezantimit të dieshëm, sepse prezantimi i dieshëm ishte një ndër prezantimet që janë bërë dhe që do të vazhdojnë të bëhen tashmë sektoriale, ku praktikisht u paraqitën disa masa të karakterit strukturor. Dhe konkretisht bëhet fjalë për gjithë sistemin e veterinarisë, i cili është sistemi më i shkatruar, është sistemi më problematik, më i fragmentarizuar dhe më pak eficiente. Të gjithë jemi koshient se si është situata, si ishte me lëvizjen e kafshëve, me therrjen e kafshëve, matrikulimin, njohjen e tjerë e tjerë, përdorimi medikamenteve veterinare, gjithë këto historira që ju të medias i keni transmetuar dhe shumë mirë keni bërë që i keni krijuar sensibilitet. Dhe ajo çfarë u prezantua dje, me qenë se në takimin e dieshëm, është më i freskët, është pikrisht kjo. Më në fund ne po vëmë dorë jo për të rregulluar, jo për të bërë makiazh, jo për të harnuar, por për të bërë një reformë totale strukturore në këtë sistem, për ta unifikuar nga tre sisteme të ndara që është sot veterinaria, kushtet lokal, ministri, AKU, për ta bërë në një dorë, në një linjë vertikale, në gjithë këtë lloj sistemit veterinar, së pari. Së dyti, bërja një urdhrit mjekut veterinar, sepse veterinert në këto 24 vite nuk ka një institucion kontrollit. Mundet që një veterinar në këto 24 vite nuk ka hap një libër, nuk ka shfletuar një flet të profesionit ti. Vesh se vendos një vull atje, edhe merë edhe 2 kile mëlqi për t'i qunë shpi, dhe ky është veterineri. Pra, duke bërë një urdhër mjekut, ne fillojmë dhe i fusim gjithë në testim dhe fillojmë ta rivitalizojmë këtë shërbim duke hapur hapësira edhe për brezin e ri. Dhe veçanërisht hapim hapësira për brezin e ri me masën e tretë që ne propozonim, që është delegimi i shërbimeve veterinare tek klinikat private. Ne sot pretendojmë, pra në gjithë të vite është pretenduar që shërbimet e veterinarisë të kryhen nga veterinar publik. Pra, ai të bëj matrikulimin, ai të bëj identifikimin, ai të bëj vaksinimin, ai të bëj kontrollin, ai të bëj lëvizjen e kafshëve të gjitha me radhë, dhe ato s'kan bërë asgjë. Nuk ka funksionuar. Nuk ka funksionuar. Është një fakt i njohur që nuk ka funksionuar. Ne nuk kemi sot, pavarësisht se kemi harxhuar me miliona euro të donatorëve për të bërë sisteme kompjuterike, për të bërë identifikim, matrikullim e tjerë e tjerë. Këto sisteme sot janë statike, nuk kanë asgjë të regjistruar, kanë shumë pak të regjistruara, nuk regjistrojnë, nuk kanë funksionuar. Dhe
Ajo çfarë ne duam bëjmë është që të gjitha këto lloj shërbimesh t'ia delegojmë privatëve. Edhe për një arsye të thjeshtë. Sot në qoftë se ne do donim t'i bënim, barriera e parë me cilën hasemi është nga veterinarët tan publik. Nuk kemi mjete për të vajtur në përfshatra, në për zonat e thella. E dyta, nuk kemi karburant. E treta, orë jashtë orarit. Atëherë për të mbyllur një herë për gjithmonë gjithë këto historira, ja delegojmë klinikave private. Në këtë rast ne hapim edhe shumë vende të reja pune të profilizuara për mjek veterinar. Hapim hapësira dhe vende të reja pune për brezin e ri që diplomohet dhe që nuk ka vend punët. Dhe duke e afruar për shkak të shërbimeve publike që duhet të kryhen, duke e ofruar mjekun veterinar me fermerin, atëherë ka shumë gjasa që përveç shërbimeve publike, ky veterinar t'i ofrojë edhe shërbime të tjera profesionale fermerit, të cilat ai ka të nevojshme, por që sot nuk i merr. Pra, është një reformë strukturore e thellë, e cila për hir të vërtetës, ndoshta ju e keni ndjekur edhe me media, pati vetëm vlerësime. Nga të gjitha palët. Të tilla janë edhe reformat e tjera, të cilat ne e kemi prezantuar, dhe në përgjithësi të gjitha janë mirëpritur, sepse në fakt këto reforma nuk kanë asnjë lloj shkencet, nuk janë bërë nga Harvardi, nuk janë bërë nga shkencëtarë, kanë ardhur nga realiteti. Kanë ardhur si kërkesë e realitetit. Pra ne nuk kemi bërë asgjë tjetër veçse kemi mbledhur kërkesat, problemet, shqetësimet e opinionit të interesuar, i kemi përpunuar dhe tani po ju kthehemi duke ju prezantuar versionin ton, si e kemi kuptuar ne dhe si e kemi menduar ne ta zgjidhim nevojën e tyre, do të bëhet një proces tjetër rakordimit i asaj si e kemi kuptuar dhe si e kemi formuluar ne kërkesën e tyre me sa është e përshtatshme për to kjo formë e propozuar nga ne, do të bëhen ajustimet e momentit dhe me një herë ne do të fillojmë ta zbatojmë këtë reformë. Ta praktikoni edhe që do të jetë një gjë e mirë. Ajo që dje në fakt, edhe në këto ditë, në këtë paket që ju propozoni, është edhe mënyra e taksimit, që deri më sot për të gjithë sektorët ha debat dhe jo vetëm për sektorin bujësor, ka një lloj diskutimi. Çfarë do të ndodhi me taksimin e ri që do t'i bëhen bujqve? Atëherë, ne për momentin po përpiqemi të lehtësojmë gjithë prodhimin bujësor dhe ushqimor, dhe kur them prodhimin, automatikisht lehtësohen bizneset që janë mbas këtyre, nga disa taksa të aplikuara apo të interpretuara gabim. Fjala vjen, ne kemi një taksë që quhet taksa e ambalazhit, të qelqit, apo të plastikës. Dhe kjo taksë aplikohet kur një vazo qelqit hynë në Shqipëri, mbushet me speca, kastravece, etj. Konservohet dhe qëndron brenda vendit, me qenë se kjo hidhet në mjedise, atëherë shteti ka vendosur një taksë për ta mbledhur këtë ndotës mjedisor. Por në momentin kur kjo vazo nuk qëndron brenda vendit, por eksportohet, ose në momentin kur vet biznesi përpunues, prodhues, gjen mënyrën e tij për ta rikuperuar, për ta ricikluar dhe për ta dorëzuar tek riciklusi këtë ambalazh ndotës, atëherë në këtë rast nuk ka se pse të paguhet taks. Pra kur produkti eksportohet jashtë, rasti i parë, nuk ka se pse konsumatori kosovar, serb, maqedonas, italian, amerikan të paguaj taksën e mjedisit të qeverisë shqiptare për një ambalazh i cili nuk po hidhet, nuk po ndot mjedisin shqiptar. Po kështu taksa të ndryshme doganore etj etj. Në qoftë se një subjekt i madh futet dhe përpunon nën regjimin e përpunimit aktiv, ai sjell gjithë lëndët e para pas një lloj takse. Por ne nuk kemi vetëm subjekte të mëdha, kemi edhe subjekte të vogla, të cilët punojnë përgjithsisht për nevojat e vendit, por herë mbas herë ndonjë ngarkesë nxjerrin edhe jashtë. Atëherë në moment që ai këtë ngarkesë nxjerr jashtë, normalisht lëndët e para që shërbyen për të prodhuar këtë produkt duhet të jenë të zhveshura nga këto lloj taksash, minimalisht për të barazuar me këtë prodhusin e mall fasonist apo me këtë prodhusin e huaj që shfrytëzon krahun e punës të lirë në Shqipëri. Dhe përsëri ne kemi thënë që duke ruitur parimet, që produktet që shërbejnë si lëndë e parë nuk taksohen, atëherë edhe ky produkt i cili ka shërbyer si lëndë e parë, por që është taksuar në momentin e parë,
momentin e rieksportit kundrejt deklaratës doganore, këto lloj taksash të rimbursohen. Çfarë do të sjellë kjo? Kjo do të sjellë një ulje kostosh që ne kemi vlerësuar nga 7 deri në 13% të produkteve tona të gatshme. Por kjo ulje e kostove në fakt mund të jetë ajo pika e ujit që derdh gotën, që mbush gotën dhe e derdh. Pra, ky 7% mund të jetë ai kufiri ku një produkt nuk shitet fare, sepse rezulton të jetë i shtrejt, ose ku mbas këtij, mbas kësaj ulje kosto për 7% ti mund të shesësh super konsum. Pra, këto sisteme ose taksa e mjedisit apo taksa e qarkullimit mbi karburantin që furnizojnë anijet e peshkimit. Ne pretendojmë të marrim një taksë mjedisit. Dhe fakti është që prej 2 vitesh anijet e peshkimit nuk kanë marrë asnjë litër naftë në brigjet shqiptare, janë furnizuar jashtë për shkak të kësaj takse që ne pretendojmë ta marrim. Pra ne kemi vendosur një taksë të cilën praktikisht e kemi të pambledhshme, e kemi të pambledhur dhe ju rrisim koston artificialisht barkave tona të peshkimit për t'u furnizuar në Malzi me naftë shqiptare. Ka qenë një diskutim ky që është bërë në fakt edhe më kohë. Atëherë ajo çfarë ne propozojmë është që nafta për anijet e peshkimit të jetë me të njëjtat çmime, pra e pataksuar një lloj siç është në brigjet malazeze apo në brigjet italiane. Me kondicionin që përkundrejt një njësie naftë të blerë në këtë formë, peshkatarët duhet të deklarojnë 1.3 vlerë volum produktit të tregtuar të hedhur në treg në mënyrë formale. Atëherë me një mas ne realizojmë 2 objektiva. Objektivi i parë, ulim kostot e industrisë peshkimit dhe e motivojmë të industri për të dalë në treg, edhe për të qenë më efektive, më konkurruese, më operative. Dhe nga ana e dytë, ne formalizojmë tregun. Pra rrisim të ardhurat, formalizojmë numrin e të punësuarve, sepse sot ne kemi një koeficient të turpshëm. Ne numrin e të punësuarve në peshkim e kemi një person për 2 barka. Ndërkohë që duhet ishte të paktën 3 persona në një barkë. Po pikrisht për shkak të informalitetit. Dhe me këtë mas, ne edhe këtë numër pretendojmë. Eridimensionojmë edhe këtë. Yes. Pra, ky është paka shumë edhe karakteri i masave fiskale. Ose tek lëndët e parët bujqësisë. Në mënyrë krejt pa drejt, fidanët, të cilët janë fidanët hibrid për shumë, të cilët kanë vetëm një herë vlerë për dorimit, ne i taksojmë në hyrje për t'i testuar. Po çfarë testimi do të bëhet? Vetë testimi është 600.000 lekë vjetra. Mendo tani se sa po çfarë testimi do i bëhet atij? Sepse ai një herë përdoret, e testove, nuk të rezultoi mirë, por ai iku, mbaroi ciklin e tij, nuk është një produkt, nuk është një fidan që do të ripërsëritet. Dhe të gjitha këto, sepse ka edhe disa mentalitete, kemi hasur në disa mentalitete shumë absurde, do të thoja, pa imagjinueshme për t'i kapur. Sepse disa punoj stan publik na thonin që këto taksa nuk i pagun fermeri shqiptar, nuk i pagun biznesmeni shqiptar, sepse këto taksa duhet i paguaj kompania mëm që i dërgon produktin. Po kompania mëm, ku do i marri këto? Do t'i ngarkoj në çmimin e produktit. Kështu që praktikisht duke hequr këto lloj taksash të parësyshme, taksa pa shërbim, i kemi quajtur ne, ne presim edhe këtu një ulje, një rënje të kostos inputeve bujësore. Pra është një paket praktikisht riekuilibruese. Pastaj ne do të futemi edhe në rishikimin e masave nxitëse, që ne në fakt i kemi shpallur që në muajin mars-prill, por do t'i rishikojmë përsëri edhe ato, gjithmonë me orientimin për të nxitur grumbullimin, për të nxitur kooperimin, për të nxitur bashkëpunimin bujësor. Kemi edhe masa për kooperativat bujësore, për t'i bërë fermerët që të organizohen, të interesuar për të qenë bashk, por edhe për të propozuar masa që ta bëjnë funksionalet paktën për 2-3 vitet e para një organizatë. Sepse në qofë se një organizatë në 2-3 vitet e para funksionon dhe rezulton të jetë efektive, ajo me siguri që do të vazhdoj të jetoj. Por problemi është si ta bëjmë që të funksionoj vitin e parë. Në këto kontekst në përsëri jemi duke parashikuar masa si për shembull pagesa një menaxheri dhe një financieri për kooperativat me fonde publike
vitin e parë, pastaj duke u reduktuar në vitin e dytë, duke u reduktuar akoma më tepër në vitin e tretë dhe kështu me radhë. Por ama e bëjmë që të funksionojë organizata. E bëjmë që të funksionojë organizata dhe nëse fermerët në fund të vitit parë do shohin se prezenca e një menaxheri dhe e një financiarit ka funksionuar dhe bëri që ato të kenë në fund të sezonit çat ardhurë më tepër, apo një punë më të lehtësuar, apo kosto më të reduktuara, me siguri që ato do të jenë gatshëm pastaj që të vazhdojnë ta paguajnë vetë këtë organizim. Po që hapas hapi juve do të keni edhe mundësinë ta informoni publikun, qoftë edhe fermerët apo të gjitha grupet të cilat preken nga këto masa lehtësuese. Një pyetje të fundit që unë do doja të bëja në sezonin e verës, atje kur zgjen fakt edhe ideja për ushqimet kontrolluara, tregjet kontrolluara, kur kemi gati një vit nga pozicioni, po themi, bindshëm për të marrë reformat, për të vazhduar, kur kemi një ridimensionim të tregjeve, certifikimit të tyre e të tjera, mund themi që pas një viti në këtë sezon veror, ne duhet jemi më të sigurt për produktet e konsumit të përditshëm? Absolutisht jemi më të sigurt. Këtë e them me bindje të plotë. Krahasuar nga ç'kemi krahasuar me ç'kemi qenë para një viti apo para dy vitesh, absolutisht kjo nuk ka asnjë lloj diskutimi. Që situata është shumë më tepër nën kontroll në të gjitha aspektet. Qoftë në mish, qoftë në qumësht, qoftë në fruta perime. A jemi atje ku duam të jemi? Jo. Ende jo. Çfarë kërkohet? Ende jo. Pikërisht këto reforma edhe për këtë qëllim po bëhen. Qoftë reforma në veterinari, tani jemi duke menduar, jemi duke pjekur mendimin për të bërë edhe një reformë në sistemin e bujqësisë, pra në sistemin e prodhimeve agrare, prodhimeve të tokës. Për të bërë diçka të ngjashme ndoshta edhe në këtë drejtim, për ta garantuar 100% edhe prodhimin që del nga fusha, që të ketë një linjë të qartë të gjurmëshmërisë nga pikpamja e sigurisë ushqimore. Por absolutisht strukturat e AKU-s janë shumë aktive, janë shumë efektive se që kanë qenë përpara. Kontrollet janë më të organizuara, më të sistemuara, më profesionale. Është ringjallur nervi i inspektimit, nervi i të bërit kontroll i të garantuar i të sigurisë ushqimore, sepse pothuajse kishte ngordhur ky nerv. Kjo është gjëja më e rëndësishme. Në qoftë se dikur ishin inspektorët, madje jo inspektorët, por edhe drejtor rajonal të AKU-s, që i thonin njësie tregtimi mishit, që regjistrohen nga QKR-ja, që unë mos të kem mundësi me ardhë, mos të kem të drejt të vitë të kontrolloj, se në qovë se ti nuk je i licencuar, nuk je i registruar, unë nuk vitë të kontrolloj, sot nuk bëhet fjalë. Sot bëhet fjalë që në rrugën gangren, për shumë të fushkrujës, ju nuk shifni më asë një karkas mishi jashtë. Në gjithë Tiranën ju nuk shifni më karkasa mishi jashtë. A i kemi sistemuar të gjithë problemin e therjeve? Jo. E the me bindje që nuk është e sistemuar. Por amati nuk shef më kërkasa jashtë, nuk shef më mish jashtë frigoriferit. Pra për të bërë dhe është bërë mirë. Absolutisht. Pra, i thash këto elemente për të argumentuar atë pon e sigur që unë i dhash për gjigjesuaj, kur ju më pytët, a kemi një verë me një siguri ushqimore më të mirë se sa vitin e kaluar apo jo? Pa diskutim që e kemi. Dhe për këtë ne na vjen shumë. Ne kemi laboratore që bëjnë analizat e pesticideve, të kimikateve të ndryshme, ka një sensibilitet shumë më të lartë. Laboratore tona nuk funksionojnë fare, kishin zënë pluhur. E vërtet, kemi diskutuar edhe këtë pjesë në këtë studio edhe sot, me sy të lirë ne mund të dallojmë në tregjet e kontrolluara, sigurisht sepse edhe ndërgjegjja qytetare duhet të rritet. Për hirtës të vërtetës, Tirana dhe qytetet tjera ofrojnë edhe tregje informale të cilat besoj edhe ju do të merrni masa të dhura për t'i shkrirë nëpërmjet institucioneve përkatëse, por njëkohësisht shohim edhe inspektor me uniforma të tyre përkatëse, të cilat marrin kampion për t'i analizuar edhe për t'i bërë. Në këtë sens, unë ju falenderoj shumë për punën që bëni, edhe t'ju falenderoj juve që jeni gjithmonë predispozuar për t'na informuar edhe në studion tonë. Unë ju falenderoj që ju muftoni, dhe unë e konsideroj privilegj që ju muftoni në studio për të folur, jo një favor që ne ju bëjmë, sepse gjithmonë e kam thënë, siguria ushqimore është një betejë që nuk fitohet vetëm nga Ministria e Bujqësisë, vetëm nga AKU-ja, është një betejë që i kërkon pa diskutim aleancën me qytetarin, sepse në fundit është në funksion të qytetarit, dhe ne duam që edhe qytetarit të filloj të ndërgjegjësohet, dhe ju keni bërë një punë jashtëzakonisht mirë për të ndërgjegjësuar qytetarin,
por edhe të bëhet reagues pse jo edhe denoncues ndaj fenomeneve. Kështu që nuk më ngelet tjetër veç se t'ju falenderoj edhe unë. Është kënaqësia jonë. Kështu që të dashur miq, ne me falënderimin për zonën Alban Zusi do të rikthehemi pas pak në një tjetër diskutim.